tjetër që do bëj. E para njëherë ta vjedhim një kështu premtim të vogël, do na vish për tema të ndryshme? Patjetër, më me kënaqësi. Nëse vjen këtu Eriona Rusi ose Blendi Salaj, do na vish? Patjetër. Do doje të Jo fare, më duket shumë banale si gjë, s'kam asnjë dëshirë të bëj kështu gjyq publik. Gjyqi publik është e pam kush ka qejf ta bëj. Unë çka kisha për të thënë i thash, po duan ata, unë s'kam ndonjë problem. Top Channel i ka rregulluar titujt e videove? Jo. Nuk e kam parë dje, po deri dje nuk e kishte rregulluar. Jo, ja, vazhdo mbetet kjo gjë. Mund të them të diçka sa minuta kemi lidhur me do shkelim, do shkallmojm komplet programacion. Jo, më jo se do flasim ashtu se u bëm boz. Po kjo çështja e titujve, dua të shpjegoj këtë. Nuk ka të bëjë vetëm me tjetërsimin e titullit, ë, problemi. Apo me tjetërsimin e titullit për të marrë klikime. Un kam kuptuar edhe besoj jo vetëm unë, se kjo nuk është diçka gjeniale, është fare e thjesht për ta parë. Unë kam kuptuar që ky është stili jetë më, i këtyre njerëzve, i kësaj pakice, pra sepse e ndam audiencën, shqiptarin, këtë shqiptarin që shkon në punë, që s'ka as kohë të merret me këto muhabete, po, që ndërton atë mikrokozmosin e ti, edhe ka hallë si çoj fëmijët në shkollë, si të ushqehet, ku të ketë pak momente kënaqësie, okay? Dhe është edhe kjo pakica e këtyre ambiciozëve të smur, që vibrojnë vetëm në egon e tyre të smur, që jetojnë fiks si pas këti stili jete, që shesim, pra, po bëjnë një titull skandaloz për të marrë klikime, dhe janë gati të bëjnë gjithë shka, pra nuk kanë asnjë respekt për veten, se njëri që s'ka respekt për veten, as mos prit që të ketë respekt për tjetrin. Dhe bëjnë pikërisht këtë dhe me jetët e tyre. Dhe bëjnë edhe këtë, dhe kjo është metoda, kjo është mënyra, kjo është filozofia që shesin në publik. Dhe këtë ju imponojnë edhe një pjesë tjetër të brezit të ri që ndoshta në lidhje me identitetin janë ende të paqartë se kush jam me çfarë do bëj në jetë. Pra, shite veten për të marrë një gjë tjetër. Kostana Morava, mos kujtoni se mbaroi. Do të gjem pra për të falënderit shumë Kostana. Shumë faleminderit. Miq të dashur, ne do e mbyllim këtu, do të ketë një konferencë shumë të rëndësishme pas pak, sikur do japim kohë edhe regjisë bëj kalimet. Bashkë jemi nesër.